kontakte, sepse është dashë hullumtim. Ka qenë shumë e vështirë. Indja, mi binda dhe personajët, bënë pjesë e libret. Sigurisht. I ka ato sfidat e veta. Sigurisht, ka qenë shumë e vështirë për mu, po ka qenë një vullnet shumë i madhë. Thashtë se e ka më ndru qysh para dy viteve, po gjithmonë nuk po du me përmend papunësin, se i kemi lodhë dhe tjertë, por ajo kur nuk e burime financiare, personalet lidhe një farmyre kamte dhe nuk mund është me ecë për me shkru e ki vullnetin, po qysh me ecë me vazhdu. Kini plejtë momentin e duhur. Po, mu më dha një dritë gjelë për të Komuna Malisheves, të vazhdoj me projektin edhe pse ende nuk janë da përfundimisht, po ka qenë për mu kresore të vazhdoj, të realizoj andrën ti me t'jem para këtyre nanave. U da është fillimisht me i marë numrat, me i kontaktu, me ju shpallos projektin tim, qëllimin tim, pse po du me qenë afer dhe pse po du me i hedhë rëfimet e tyre brenda librit. Qëllimi kryesor ka qenë me lartësu vlerat, me lartësu kontributin e nanave tona.